Selamu alaikum wa rahmetullahi dhe berekatuhu, paqja, mëshira dhe begatit e Zotit qofshin mbi të gjithë ju. Teleshikues të nderuar, mirë se vjeni në emisionin Shkëndija e Udhëzimit, në të cilin emision edhe sonte në këtë natë të bekuar të muajit të Ramazanit, do të mundohemi që me ligjëratat tona, me misafirët tonë që kemi në studio, të flasim një temë për të cilën me siguri të gjithë ne do të kemi dobi dhe do të përfitojmë nga ajo. Në prej ligjëratave të ndryshme që kemi pasur këtu në studio, sonde kemi zgjedhë një temë për të cilën besojmë se të gjithë ne kemi nevojë të dimë më tepër. Pra fjala është për duat, për lutjet. Tema e duas, lutjes, është nga temat më të dashura dhe më prekse të çdo njeriu, pasi nuk ka ndonjë prej nesh që nuk ka halle dhe që nuk ka probleme. A mund të ketë njëri që nuk ka nevojë për Zotin? A ka njëri që nuk ka frikë për gjunahat e ti? Kujt tjetër veç krijuesit tënd do t'i lutesh? Sikur hallet dhe fatkeqësit na vinë me qëllim që na t'i ngrim duarët dhe të lutemi atij që ka jetën dhe gjithçka që është e jona në duarët e tij. Sikur ëndrat dhe dëshirat na vënohen me qëllim që na të drejtohemi krijuesit ton, të drejtohemi Allahu Xheleshanu dhe t'i lutemi atij. Shkoi një njeri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pyeti: O i dërguari i Zotit, a larg është Zoti im dhe ne duhet ta thrasim? Apo është afër dhe ne ta lusim atë me Zot të ulët? Atëherë u shpall ajeti kuranor ku Allahu Xheleshanu thot: E kur robrit e mi të pjesin ti, o Muhammed, për mua, unë jam afër, i përgjigjem lutjes kur lutësit më lutën. Surën Bekare, ajeti 186. Dërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: Me të vërtet Zoti është bujar dhe i vjen turp që nëse njeriu i ngret duarët dhe i lutet, që ta kthej duar bosh. Teleshikues të nderuar, kjo është tema për të cilën ne sonde do të flasim në studio. Besimtari nuk guxon asnjëherë të humb shpresën tek Allahu Xheleshanuhu në pranimin e duave që i drejtohet Allahu Xheleshanuhu. Por besimtari duhet gjithmonë të lutet Allahu Xheleshanuhu dhe të jetë i bindur. Nëse Allahu Xheleshanuhu nuk ja pranon duat në atë moment, duhet të jetë i bindur se për atë lutje Allahu Xheleshanuhu ndoshta do t'i jap prej të mirave të kësaj bote. Nëse s'ja jep edhe këtë, ndoshtë Allahu Xheleshanuhu për atë dua që e ka bot do t'ja falë gjinahet e ti, pasi të gjithë ne kemi gjinahe, dhe nëse nuk ndodhë edhe kjo, inshallah Allahu Xheleshanuhu për atë do t'na jap prej të mirave të botës tjetër, prej të mirave të xhenetit, për të cilat të gjithë ne kemi nevojë dhe kërkojmë shpërblimin e botës së ardhshme. Të rishikues të nderuar, në fund ju falenderojmë për kohën që ndahet dhe që ishi edhe sonte bashkë me ne, duke ju lutur Allahu Xheleshanuhu që të gjithë juve të shpërblej me shpërblimet më të mëdha të tij, duke ju lutur Allahu Xheleshanuhu që në këtë muaj të bekuar të gjithë lutjet tona dhe lutjet tuaja, inshallah Allahu Xheleshanuhu na i pranojë dhe të na bëjë kabul. Më në fund, para se të ndahemi nga ju, me shpresë dhe të shihemi sërish edhe në emisionin e radhas, deri atëherë u përshëndesim me përshëndetjen islame. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, paqja, mëshira dhe begatitë e Zotit qofshin mbi të gjithë ju.